Rapida. Po doj. Qa ke për me i thonë Siljani, Gjermani? Një dhe pëshu Siljani. Ka da e hera, hera. Po, nuk ka lotra, thuj, nuk kam makina lotra. Nuk kam lotra ti makina, ka po dhe të mirë lotra. Hidhi qik shu të fi, hidhi qik shu. Një nga një hidhi. Jebi da, jebi. Halal daj, halal. Jebi, jebi daj, jebi. Da laj. Co përnë dhe të vrasim u për mëna? Jebi daj, jebi. Sjan. To, pa, kok. Po pa da belisi, to da fia da to tia zike. Goce, mi daj da, to bi se ti da da da. Tregoj shik për Sirianin, qa do ti dhur Sirianin? Po Sirian, po të bia ti e, da të marrë ato ogën të datë. Na fale smu, hop, hop, hop. Edhe mos dhim me brekti. Mos dhim me brekti, sa të tup, talin tjera, botar. Ta pa frena? Po i frena.